Dje patët një takim me presidentin Amerikan Donald Trump, çfarë diskutuat konkretisht për Shqipërin? Jeni lavur, besoj, urdroni, urdroni, ulluni. Patëm një bised të shkurtër, sepse i tillë është formati. Shumë u bonua, Amerika ka nevoj për ndihmën tuaj. Marrëdhënia janë shkëlqyra. Gëzuar, sa muqa, gëzuar. Të dëgjosh nga goja vetë presidentit, që Albania is doing pretty good. Por po më thuaj ama gjithë këto arritje madhështore në Shqipëri. Si keni arritur? Nga goja vetë presidentit që Albania is doing pretty good. Po eksperienca juaj është aq e madhe sa ju nuk i keni zënë kohë tre fundet e para në botë. Ishte takimi i parë, një prezantim miqësor. Në shenjë miqësie dëshiroj që të ndrojmë kapelet së bashkë. Si? Pranoni? Pranoni? Oh, ha ha ha!